Ka ndodhë që kam ble, për shambull, gjupa në second hand. Në Gjermani, ble kur kam qenë njërën e fundit, e di që do bëhet lajmë, po s'po manin. Më ka pëlqy një ka qenë, si me thonë, qandrë trektore me tre katë, me super second hand, me qizme të ndryshme, me gjupa të ndryshme, me gjaketa shumë të bukra, edhe i kom ble pa pik problemi. Sa kushtonin? Sa i morë? Nuk kushtonin shtrajt, po për shambull 50 euro, 20 euro. Vishke dhe ti flaka, do më thonë. Nuk mendoj që une nuk e kom pas problem as njëherë firmën. Unë mendoj që vetë këngëtorja më bën firmën në vete. Në fakt... Nëse ti ndihesh rehat, atyre, nuk e kemi na edhe mundësit me jetu në format tila, Versace, Gucci... Në këtë luks. Po shikojmë këto firma, të stemat, gjithë një më shumë në për videoklipe, sa që po të bësh logarit të asaj veshë, shkon, ku të jonë, 10, 20, 30 mjë euro një veshë. Ata që kanë mundësit halal ju të qoftë, po mendoj, nuk jam kundrasoj, sa ma mirë më do, ka që ma mirë është për gjithë, po unë për veti po flasë, nuk e kom posë asë njëherë kompleks, dhe nëse kushton 2 euro, 3 euro, a më bëjnë mu mundi mirë, a dukem unë qysh e kom posë qëllimin më ndokë, që ajo është me rëndësi.